Nuk do t'a besoni, por kjo treshe vjen sërish me një super bashkëpunim. Ja detaj që zbuloi projektin. Tregu muzikor, shqiptar, duket se do të marri zjarë dhe jo më kot, sepse është një treshe, si Lumi B, Ledri Vula dhe Gjiko. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bëhen së bashku, suksesi është i garantuar. Kjo u kuptua nga postimet të bëra së fundmi në faqet e tyre të Instagramit, në storin e postuar nga Gjiko, duket treshja e cila ka nisur me xhirimet. Ende nuk dim asgjë më tepër rreth këtyre detajeve të bashkëpunimit, por kemi kuptuar nga postimet në Instagram të tre artistëve se diçka po gatuhet. Edhe pse sezonin veror që lam pas, duket se reperët do të vinë me një super hit i cili, me siguri, do të na bëjë të këndojmë e të kërcejmë nën ritmet e tij. Thank you.